Në vigjilje të Krishtlindjes, Kryepeshkopi i Tiranës, Durrësit dhe gjithë Shqipërisë, Anastasia Nullato uron Krishtlindjet për të gjithë shqiptarët, që të kenë shëndet dhe ndjesinë e palëkundur të pranisë Jezu Krishtit në jetët e tyre. Kryepeshkopi vë theksin tek rruga e mundimshme jetës së Jezu Krishtit deri tek flijimi për gjithë njerëzimin, duke na kujtuar se si duhet të sillemi sa herë përballemi me vuajtje dhe hidhërime, apo me armiqësi, shpifje dhe padrejtësi. Di nga rrezet e shumta, të diellit dhe tretësisë që dritçojnë këto ditë, bëhen veçanërisht aktuale për kohën tonë. Fuqia e qendrës paqëshore e personave kryesor të lindjes dhe thelbi i kuptimit të saj. Që biri i Perëndis erdhi për të qendruar me ne. Hirësia e tij kryepeshkopi Jan Ullathos i uron shqiptarëve edhe një vit të ri të mbar me shëndet dhe begati. Fjala e Perëndis letë u dheheq mendimet dhe veprimet tona, që ti përballojmë probleme e vogla e të mëdha dhe periudhen e pandemis me qendres paqëshore. Krishtlindjet dhe viti i ri qofshin plot nga zhelim, me shëndet të palëkundur dhe perceptim të vazhdueshëm të pranisë së tij.